Ankthi është nga çrregullimet më të shpeshta tek të rinjt. Edhe pse në vendin tonë nuk ka shifra të sakta në lidhje me sëmundshmërinë, mjekët po konstatojnë rritje të konsiderueshme të rasteve me ankth apo atake paniku. Pacientët që vinë për çrregullime të ankthit kanë një bllokim në krajror, shprehin që mezi marrin frymë, djersë ftohta, ndjesia e një situatë emocionale jo të duhur, ndonjëherë një zgjim gjatë natës me një frikë të egzageruar se mund të ndodhë një gjë e keqe apo një problematikë akute që ata shfaqin, sigurisht kjo i bën të tremben edhe të mendojnë për probleme të mundshme kardiake dhe pastaj në një moment të dytë kuptojnë që kemi të bëjmë me çrregullim ankthit. Dhe një problem tipik kardiak. Mjeku psikiatër Gentiana Slani tregon se grup mosha 18-25 vjeç janë më të prekur nga çrregullimet e ankthit. Stresi, përdorimi substancave narkotike dhe stili jetës janë faktorët që po ndikojnë në shfaqjen e ankthit tek të rinjt. Por mjekët vënë theksin edhe tek pamundësia e brezit të ri për të menaxhuar dhe për t'i dhënë zgjidhje situatave të vështira gjatë jetës. Ne kemi një brez të rinjsh të cilët gjithmonë më shumë e kanë problem menaxhimin e njësër situatave, probleme që ata përballen, janë karakterialisht të dobët përpara sfidave që jeta i shfaq. Një arsye tjetër shumë e qëndësishme pa diskutim që është edhe marrja e substancave. Kemi për gjithë ata të rinj që konsumojnë substanca janë po patjetër një substrat i mundshëm për të patur çrregullime të ankthit. Dhe pa diskutim, ajo që për mua është prapë shumë problematike janë edhe rrjetet sociale. Të jetosh me konceptin e virtualitetit për një gjë që ti nuk e ke dhe me mendimin që do të arrish sa më shpejt pa punuar një jetë bukur që shpesh e shfaqen rrjetet sociale, është një mundësi që ata të ndjejnë një bllokim, një ngarkesë emocionale dhe sigurisht të shfaqen çrregullime të ankthit. Mjekët këshillojnë popullatën që për çdo shqetësim nga ankthi, farmacia nuk duhet të jetë dera e parë ku të trokasin, ndërsa për të rinjt kanë edhe një mesazh më tepër. Ne u themi gjithmonë të jetojnë jetën, do të thotë janë përgatitur për çdo lloj sfide që kanë, të përpiqen të mbushin kohën e tyre në mënyrë sa më aktive, duke përpjekur të shpangen sa më shumë nga jeta virtuale, sigurisht të kuptojnë që përdorimi i substancave është një drejtim tepër i gabuar në jetën e tyre dhe të përpiqen të jenë sa më dinamike dhe sa më aktiv, duke kuptuar që në fakt të gjithë ne përballemi me problematika, me sfida dhe nuk është asnjëherë fundi botës, gjithmonë ka një menaxhim, gjithmonë do të ndodhë një zgjidhje dhe nuk është asnjë një mundësi për të qëndruar në vend, por për të ecur përpara. Nëse e trajtohet në kohë, ankthi është plotësisht i shërueshëm. Krahas jetës aktive, mjekët rekomandojnë ushqim të shëndetshëm, duke shmangur pijet energjike dhe mbi dozimet nga kafeina.